kalov zemrat e mija në zhurë djela në Tiranë. Do me thënë, jam rëzit shumë, që ditë djele 36 grad pike korikut, jam në Tiranë, po nga anë tjetër, ta shojnë gotën gjysë plotë jo gjysë bosh, i maruam ca punë, dhe nga anë tjetër, shijohet Tirana në këtë qetësi, që dëgjon vetëm zojsht, midis palateve, qetësi. Kështu, si po ja kaloni ju? Po më shumë jam mërzit që kishin qëllu Donald Trumpin. O lalë, kishin qëllu Donald Trumpin. Kishin qëllu Donald Trumpin. O lalë, kishin qëllu Donald Trumpin. Kishin qëllu njëshin.